Aty ju kërkohen të dhëna bankare. Mesajët thuhet se janë prej postës, për faktikisht janë mashtrime. Dyshimet janë se ato po vinë prej Rusisë. Pse po vinë vetëm në për iPhone-a? Sot kemi me folë për disa mesajë që kove të fundit ka pas mundësi që i keni pranu në për telefonat e juji edhe doni me pas kujdes sepse krejt këto jenë mashtrim. Aty thuhet se pjo kontakton kinëse posta e Kosovës, kinëse se pakuja që ju e keni porësit ka arrit në vend, por që adresa që ju e keni dhanë është e pasakt. Ju kërkohet me hinë në një link ku pastaj ju kërkohen edhe të dhënat bankare. Në asnjë mënyrë nuk doni me ra prej e këtij SMS-i që e pranën në telefonin e juaj pasi që është totalisht mashtrim, që ka ardhë vetëm me qëllim për vjedhjen e llogarive të juaja bankare ose pareve që i keni ju në bankë. Ky mesazh, sipas informacioneve që kam marrë nga kontaktet me ekspertë të fushës së sigurisë kibernetike, pranohet vetëm tek përdoruesit e Apple aktualisht, pra te ata që përdorin iPhone. Nëse e sheni me kujdes, lart e keni edhe një email adresë prej ku vjen mesazhi, e cila sipas asaj që dim deri më tani, vjen nga Rusia dhe shpërndahet në përvende të ndryshme të botës. Mesazhet e tilla janë pranuar edhe në Gjermani. Këtu i keni edhe fotot ku mesazhet janë të njëjta, pra bëhet fjalë kënce për mesazhin nga posta. Pra forma e njëjtë vetëm se dallon gjuha. Ky lloj sulmi, sipas ekspertëve të fushës, quhet inxhinieri sociale, ndryshe quhet smishing. Smishing është lloj mashtrimi që bëhet përmes mesazheve që pranohen nëpër telefonat e juaj. Ka qenë përhapur edhe jashtë vendit në kohën e pandemisë sidomos, edhe mijëra qytetarë kanë rënë prej e këtyre SMS-ave. Në këto mesazhe zakonisht ju kërkohet me instaluar ndonjë lloj softveri nëpër telefonat e juaj, i cili pastaj merr informacione konfidenciale nga telefonat e juaj, ose kërkohet plotësimi ndonjë formulari ku kërkohen pastaj informacione personale si ato bankare t'juja. Por si me mbrojt për këtyre mesazhe? Forma më e mirë mbrojtjes kur pranon një kësaj lloj mesazhe, pikë së pari është mos përgjigjja në këto mesazhe, pra mos ktheni në asnjë formë mesazh. Nëse ju thuhet se diçka është urgjente, mos e merrni me urgjencë për me u përgjigj tek ta. Nëse ju kërkohen të dhëna bankare, si në këto raste tash janë të u pranu, domethënë mesazhe tek qytetarët e Kosovës, telefononi bankën e juaj pikë së pari për me marrë informacione, kontrolloni numrin apo emailin prej ka po vijnë këto mesazhe. Çka duhet me pas parasysh është që kur mos me jap informacione personale përmes telefonit. Për këtë çështje ju dënoj me njoftu edhe familjarët e juaj, të cilët mund me kanë të më shumë, edhe zakonisht nuk e kontrollojnë dy herë këto mesazhe apo telefonata, edhe informacionet e tyre personale i japin përmes telefonit.